Të dashur mësues, këtë vit detyra ma kërkon t'ju drejtohem si ministre. Po zemra më shtyn t'ju flas si një prej jush, sepse arsimi është një profesion që vërtet ushtrohet deri në një farë moshe, por realisht mbetet një mision që të shoqëron gjatë gjithë jetës dhe modeli i secilit përcillet ndër breza. Më vjen mirë që ky 7 mars ju gjen më të vlerësuar, me paga të rritura. Falë edhe një tjetër rritje që ka nisur nga janari, edhe me disa nga ngërçet ligjore të zgjidhura për mësuesit e diplomuar para vitit 2017. Ama me përpjekje të vazhdueshme për të përmirësuar gjithmonë mjediset ku ju punoni, sepse duam të mbështesim dhe të lehtësojmë punën tuaj. E gjejmë mbi të gjitha njëri-tjetrin me të njëjtin përkushtim, me të njëjtën përgjegjësi të madhe që mbart profesioni i mësuesit. Një përgjegjësi që zyrtarisht mund të mbyllet në orën 2 ose 3 të pasdites, por në të vërtetë vazhdon moralisht gjatë gjithë ditës, 24 orë në 24. Ne e dimë se në një kohë ku teknologjia shpesh konkuron vëmendjen dhe durimin e nxënësve, nuk është e lehtë të jesh mësues, por roli juaj bëhet edhe më i rëndësishëm sepse orientoni brezat e rinj drejt dijes, mendimin kritik dhe vlerave që ndërtojnë një shoqëri më të mirë. E pra në këtë ditë të rëndësishme për arsimin shqiptar, dua t'ju shpreh mirënjohjen më të sinqertë për punën tuaj të palodhur, për durimin, për dashurinë dhe për besimin që i jepni çdo ditë të rinjve. Një falënderim të veçantë e kam këtë vit për mësuesit e rinj. Për ata që kanë lindur pas viteve 90 dhe që në një botë plot mundësi e zgjedhje të tjera profesionale, kanë vendosur të zgjedhin pikërisht mësuesinë. T'ju kemi ju në shkolla, është një shenjë shprese për arsimin shqiptar, sepse sillni energji të reja, ide të reja dhe një mënyrë të re komunikimi me brezin e nxënësve që po rritet sot. Gëzuar 7 marsin, ditën e mësuesit, ditën tonë. Faleminderit për gjithçka që bëni për fëmijët tanë dhe për të ardhmen e Shqipërisë. Ju paçim të palodhur, me shpirtin e sytë plot dritë e me pasion të pashtershëm. Dhe siç themi ne nga Gjirokastra, ju paça me gjithë zemër, juaja.